U nis hëna drejt fundit, po nalen lamtumi. Po vinë 10 netët plot me dritë e mëshirë. Zemra rreh me mall, shpirti gjen qetësi. Portat e qiellit hapen, derdhet veç mirësi. O 10 net të fundit, plot me bereqet. Kërkojmë natën e Kadrit që vlen sa 1000 vjet. Me lot nëpër sy, me duar drejt teje. O Zot i gjithësisë, mos na largo prej teje. Në sexhde biem sonte, me shpresë e me përulje. Lutjet tona ngjiten, si erë e bukur lule. Kur bota bie në gjumë, besimtari zgjuar rri. Kërkon faljen e Madhit në çdo natë me dashuri. Kurani po këndohet në çdo skaj e në çdo shtëpi. Engjëjt zbresin poshtë, sjellin paqe e lumturi. Mos e ler të shkojë këtë kohë pa e shfrytëzu, se kjo mundësi e artë s'dihet a ka me u përsërit kështu. O 10 net të fundit, plot me bereqet. Kërkojmë natën e Kadrit që vlen sa 1000 vjet. Me lot nëpër sy, me duar drejt teje. O Zot i gjithësisë, mos na largo prej teje. O Allah i dashur, na i fshi ti gjynahet. Në këto net të shenjta, shpirti jon po lahet. Na bëj prej atyre që xhenetin e fitojnë, dhe me dritën tënde jetën e zbukurojnë.